pardhonuan 23 vjeçaren dhe i bën presion, arrestohen dy fjerakët. Dy persona janë arrestuar me akuzën se kanë abuzuar seksualisht me një vajzë 23 vjeç. Specialistët për hetimin e krimeve të rënda në drejtorinë vendore të policisë fier ndaluan shtetasit MG, 26 vjeç, i dënuar më parë për kundërshtim dhe goditjet prokurorit, dhe OA, 25 vjeç, të dy banues të fier, njoftoi policia. Ndalimi tyre u bë pas kallëzimit të bërë në DVP fier nga një vajzë 23 vjeçare. Ajo denoncoi se në datën 5 prill në një banesë të tyre në fier, këta shtetas e kanë përdhunuar dhe e kanë shtrënguar për të përfituar pasuri. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë fier në ngarkim të shtetasve MG dhe OA si autor të dyshuar për kryerjen e veprave penale, marrëdhënie seksuale me dhunë me të rritura dhe shtrëngimi me anë të kanosjes ose dhunës për dhënie pasurie kryer në bashkëpunim.